Një zot është Perëndia, që meriton të cilësohet me përsosmëri. Një që ngjall dashuri dhe për ulje tek ai që adhuron atë. Pra, një Perëndi është diçka që duhet e adhurohet. Diçka të cilës i kthen zemrat me dashuri. Diçka që i qetëson zemrat dhe i mbush me për ulje ndaj tij. I kthesh kësaj Perëndie në kohë të vështira dhe i lut atë për atë që të përkupon. Një Perëndi është objekti i mbështetjes sate dhe prej tij kërkon ndihmë. Një Perëndi është diçka të cilës e kthesh vazhdimisht për ndihmë dhe gjen preje kur ta kujtosh atë. Ti jeton duke e dashur atë. Asgjë s'mund përfshijë të tëra këto, përveç Allahut të vetëm. Prandaj ne i nënshtrohemi dhe dëshmojmë me shprehjen. S'ka të denjë për të adhuruar përveç Allahut. Kjo është thënia më e vërtetë. Ata që besojnë në këtë thënie dhe e mbajnë, janë grupi i Allahut që mohojnë dhe refuzojnë çfarëdo që i bindesh me thënien në të cilën besojnë zellshëm. Nëse ti vërtet e mban këtë thënien me veten tënde, atëherë të gjitha çështjet e tua do të bëhen të lehta dhe ti për një moment do të shijosh ëmbëlsinë e domethënies së saj. Nëse ti nuk e realizon domethënien e saj dhe nuk e mban atë në jetën tënde, atëherë ti je një rob i privuar që e ka për detyrë të mësoj dhe të jetoj si pas saj.